Shoqe. Vërtet? A, po, mos po. Është të them. Ti po më akuzon mua për debulesë, që gjithë ditën e përqafuar me Josefinin? Sinqerisht e ke? Ke parë mua të jo, përqafuar me Rozanën? Jo, nuk po të akuzoj. Më ke parë gjithë të përqafuar me Rozanën? Po të kam parë. Jo- Po të kam parë. Në momentin që ajo ka Kur? Në momentin që ti ke shkuar pranë. Kur? Jo më lart se këtu te shkallët. Po kishte nipin aty. E. Si e? Shumë mirë. Edhe unë kur kam qenë keq, ka përqafuar Josi. Ka ndonjë problem këtu? A jo. Ah, si ajo, Ti jo. e përqafoi Josin kur po po këndonte këngën e tij, Top Albania Radio, dhe po e festoni të dy bashkë. Jo, po e uroja sepse kam shok, siç e uron ti Rozanën. Po ti Rozanën e uron, edhe kur ka gjëra të bukura, edhe kur ndihet keq, dhe kur i dhemb barku, dhe kur i dhemb stomaku, dhe kur i ngrihet tensioni, dhe kur i ulet tensioni. Po. Më kupton të gjithmonë je aty. Po shkej ti çoj ilaçet, ë? Gjitha, jo, fare. Kam shku dhe unë. Po. Kam shku dhe unë te ajo. Po ti pse ke shkuar, e ke shoqe të ngushtë? Jo, nuk e E njeh nga jashtë? Sepse, jo, Se ju keni punuar në institucion, e njeh nga jashtë dhe ti. Jo, jo, aty. Po, jo, e jo. njeh, mo e njeh ti. Po, e njoh, e njoh shumë mirë. Atëherë? Dhe prandaj po flas. E ke bërë, e ke bërë skemë me Rozanën këtë? Po, o, zot, a ku dhe, e, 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 bol. Jo, më më thënë, se ti e njeh. Ajo për mua ka thënë jemi të njohur. Laert, Laert, jo me mua këto, zemra ime. Dakord. O, shpirt, jo me mua. Në rregull, mbaruam. Jo me mua! Okej. Jo me mua! Jo me mua, të lutem! Okej, jo, shko atje dhe më fol. Jo, jo, jo me mu. Në rregull. Mund t'ia thush Gjesit të po jo mu. Atë, atë, atë... E ke aty foli. Atë shashkë të re, jo me mua. Unë? Jo me mua. Jo. Çfarë të bëra? Jo, shpirti jem, jo me mu. Më thuaj çfarë të bëra? Jo me mu. Ti e di. Me dikë tjetër dhe mundet, me të po jo me mu. Okej, dakord. Se ti nuk shqetësohesh fare, qoftë se një person këtu, aq më tepër shoqja jote e ngushtë, po të ndërhyn në një marrëdhënie. Dhe po sqarohem unë në mënyrë të qytetëruar. Ja e humbe ti partnerin nga kjo marrëdhënie, apo varja, apo vaj lesh, le t'iki. A nuk ka asnjë lloj shqetësimi. Ja humbe ti iku, ça të ngelet ty pastaj? Apo rroftë shoqja dhe kape kalistrof. Në qoftë se besimi jot është kaq i luhatur. Po s'ka lidhje besimi mo se unë aty jam. Aty isha. Po ja e humbe mo. Ishe prezent. Ja e humbe mo Laert, ja e humbe. Do vras veten. Ë? Apo do kapësh shoqen kalistrof. Do vras veten. Po lëri këto mo, lëri këto përgjigje se nuk të shkojnë për shtat. Nuk të shkojnë për shtat. Dakord. Nuk të shkojnë. Në rregull. Okej.